Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ditësie për Mira Kazhanin, humb personin e zemrës. Gazetarja e njohur Mira Kazhani ka ndarë me ndjekësit e saj një lajm të trisht. Babai i saj, Petrit Kazhani, është ndarë nga jeta. Lajmin e ka bërë të ditur vetë Mira përmes një postimi prekës në Instagram, ku ka publikuar një foto të tij shoqëruar me fjalët: "Sot një pjesë e shpirtit tim mbylli syt për jetë. Babi im." Shkruan ajo. Përveç postimit, gazetarja ka ndarë edhe detajet e ceremonisë së varimit përmes storit në Instagram, duke informuar miq dhe të afërmit që të japin lamtomirën e fundit të dashurit të saj. Petrit Kazhani vuante prej vitesh nga demenca, një gjendje që Mira e kishte përshkruar më herët edhe në librin e saj autobiografik Një ditë tjetër. Në librin e saj ajo flet hapur për betejën personale me kancerin e gjirit, si dhe për sfidat familjare që e kanë shoqëruar gjatë viteve. Përmes rrëfimeve të saj, Mira ka dhënë një pasqyrë të sinqertë mbi sfidat e jetës dhe forcën e përballimit të humbjeve të mëdha. Ky moment i trisht ka prekur shumë ndjekës të saj, të cilët kanë reaguar me mesazhe ngushëllimi dhe mbështetje. Humbja e një prindi është një nga dhimbjet më të mëdha që një person mund të përjetojë, dhe postimi gazetares ka treguar hapur dhimbjen dhe respektin për të atin, duke lënë një mesazh të fortë për rëndësinë e familjes dhe kujtimeve të çmuara që mbeten pas.